bëni kujdes që të mos nga troni ata që kanë frymën e kontrolit me ata që janë punëtor të zellshëm. Ne shpesh i ngatrojm këta sepse ka ndryshim shumë të madh mes dikujt që është i fiksuar pas kontrollit dhe dikujt që është i zellshëm dhe i vetdijshëm dhe jeton jetën e tij me përgjegjshmëri dhe është besnik në jetën e ti dhe shërbesën e ti. Kështu shpresoj që në fund të këti mesajë, ju nuk do t'i nga më këto të dyja. Unë duat ju shpjegoj ndryshimin mes të dyjave, ndryshimin mes të qenit të zelshëm dhe kontrolues. Të jetosh me përgjej shmëri, do të thot të jesh i zelshëm që e vlerëson kohën që je besnik në plotësimin e detyrimeve të tua dhe kjo të jetë për çdo gjë, qoftë në të qenit prind, ë uh, apo qoftë në shërbesën tënde, apo qoftë në profesionin tënd, apo thjesht në të qenit burr apo grua besnike. Në të gjitha përgjegjësit tona në jetë, duhet të jemi të zellshëm, të jemi të matur, të jemi punëtor të mirë dhe të jemi të përgjegjshëm. Kjo është shumë ndryshe, shumë ndryshe nga të qenit kontrollues. Kontrolli shpesh vjen nga një rast i rënd i e uh, pasiguris, i cili vjen si pasojë e ankthit. Kontrolli vjen nga dëshira për të marrë merita për gjithçka. Kontrolli vjen uh, nga të qenit më të shqetësuar për imazhin dhe reputacionin se sa me realitetin. Për më tepër, njerëzit kontrollues punojnë jashtë orarit për t'i manipuluar të tjerët dhe për të manipuluar situatat dhe për të manipuluar rrethanat, ë që të bëhet siç duan ata. Njerëzit kontrollues shpesh përpiqen të sajojnë situata të ndryshme për avantazhin e tyre. Njerëzit kontrollues e bindin veten e tyre se bota do të shkatërrohet plotësisht pa ta. Ata mendojnë se bota do të shkatërrohet nëse se drejtojnë ata. <gjë> dhe se pa ta, asgjë që ka vlerë nuk do të ndohë. Se pa ta, as vetë përëndia nuk mund të realizoj shumë gjëra. O, oh, ata nuk do të thonë këtë me fjalë. <gjë> ata nuk do të dalin e të thonë hapur si që po e them unë. Jo, por veprimet e tyre të regojnë që e tyre. Kushtë do që është përpjekur të mposht këtë frymë në jetën e ti, e di se për qëfar për po flasë. Të gjithë ne, në një farë shkallë, e kemi këtë frymë brendanesh. Vetë në dërgjëgjësimi është qelësi, vërtet është. Ju ndoshtë të thoni, pse është kjo ka që e rëndësishme në, në jetën e shenjë të rimit dhe në procesin e shenjë të rimit në për të cilin të gjithë ne duhet të kalojnë për mes. Pse është kaj që e rëndësishme kur ne dëshirojmë të jetojmë me dhe në fuqin e të mbinatyrshmes? Pse? Qlidhje ka të qenit i fiksuar pas kontrolit me jetën në besim? Oh, ka shumë lidhje. Do t'u atërgoj këtë pas pak. Ka shumë lidhje. Kjo është e rëndësishme dhe ka është delikate sa që dua vërtet të më kuptoni drejt. Zdua të më keqë kuptoni sepse fryma kontroluese së pari nuk është nga Zoti, por është armiku numër 1 i besimit. Armiku numër 1 i besimit. Një frym kontrolluese është pengesa më e madhe për punën e mbi të perëndis në jetën tuaj, në shtëpinë tuaj, në komunitetin tuaj dhe kishën tuaj. Një frym kontrolluese vërtet mund ta mbysë besimin Gjithmon, gjithmon, nëse smeremi me të, një frym kontroluese, nuk lë hapsir që përëndia, nuk lë hapsir që besimi të veproj. Tani, ata nga ju që më kanë dëgjuar për shumë kohet din për kufizimin tim për egon, apo jo? Të lësh përëndin jashtë. A do të thoni me mua? Të lësh përëndin jashtë. Ky është për kufizimim dhe unë i qëndroj këti. Këti. Tani, duhet i hapni Bibljat të këtë dy mbretërve, libri i dy mbretërve, kapitulli 4, duke filluar nga vargu 38. Në fakt është pasaj shumë i shkurëtër, vargjet 38 deri në 21. Këtu është një shembul se si një frym kontroluese, bëri të kishte një ndërprerje në sigurimin e mbi natyrshmë të perëndisë. Mendoni për këtë dhe shpresoj të reflektoni mbi të edhe pas shërbesës. Si që ndodhë shpesh, kjo ndërprerje e punës e mbi të përëndis, gjithmonë si edhe mjerim, gjithmonë si edhe dhimbje, madje edhe vdekje. Këtu është një shembul, se si një frym kontroluese, përpichet të përmirsoj planin dhe qëlimin e përëndisë dhe se si ky përmirësim mund të jetë në fakt vdekje prurës. Këtu është një shembul se si një frym kontroluese mund të lëndoj jo vetëm vet individin i cili e ka atë frym, por edhe familjen, komunitetin, madje edhe punën e përëndis. Si që kam bërë përgjatë kësaj serie mesajesh, dua ta përsëris këtë incident historik në në formën e një historie, në një formë narrative, në mënyrë që të rinj tan të gjithë të mund ta ndjekin. Në rregull, le të fillojmë. Së pari kishte një krizë urie, mund ta thoni me mua, kishte një krizë. Mos e humbisni këtë. Toka e Izraelit shpesh vuante nga uria, sepse ata ishin plotësisht të varur nga shiu. Dhe nëse nuk binte shi atëherë, kishte krizë urie dhe ju me ndoni për sovranitetin e përëndis, a ju dha atyre kana anin, që kështu ata të ishin totalisht dhe plotësisht të varur për ti që të dërgon të shiun. Kishte një kolegj biblik në Gilgal, një seminar. Ky seminar ishte themeluar nga paraardhësi i Elizeut, profeti Elia. Dhe ata po kalone një periud shumë stresuese, Si që thash, periudat e uris ishin shumë stresuese. Profeti Elise, i cili pason të Elian, si drejtu i si seminarit, e, ishte duke shkuar të predikonte dhe ndoshta për të mbledhur fonde, si që bënjë shumica e drejtu e zve të seminareve. Ata u dhëtojnë dhe ngren fonde për, për shkollat. Ata po mbledhin fonde për gjërat që po bënin dhe ishte larë kolegjit. A i këthehet në shtëpi në Gilgal, këthehet në kolegj, këthehet në seminar, për të takuar studentët. Dhe a i i gjenë ata në atë moment duke kaluar një ko shumë, shumë stresuese. Kështu, a i hedh hapin me besim dhe i thot asistentit e ti, Gehazit, ju kujtohet a i? Faktikisht, në mesajin tjetër, du të shihni gehazin 4 dimensional, jo 3, por 4D. <gjë> Unë un do t'ju tregoj për të. Kështu a i i thot asistentit të ti, shko gjej një kusit madhe dhe në përgatit një sup të shishme, të mjaftoj për të gjithë, që të hanë të gjithë. Tani, <gjë> ata nga ju që janë të zgjuar, besoj se e të gjithë, janë duke më digjuar e duke thënë pak pushim, Michael, pak pushim. Tani, prit një minut. Ti, sa po the, fjajla e përëndis e thot në fakt se the mund, se kishte krizurie, kishte një të Një krizurie. E po, si ka mundësi që Eliseu i tha Gehazit, asistentit e ti, vër në bizjar kusinë e madhe dhe përgatit një sup që të jetë mjaft për të ngërën të gjithë në seminar. Si ka mundësi të ndodhë kjo gjë? Mirë, përgjigja është, ju kujtojt titulli kësa e serie mesajesh, cili është. Forca të themi së bashku. Ta një e keni kuptuar. Përëndia siguron për njerëzit e ti besnik në kohë të vështira. Përëndia gjithmonë gjithmonë rifreskon njerëzit e tij të drejtë në kohë vuajtjesh. Ai mund të mos e largoj vuajtjen, por ai do t'ju rifreskojë në mes të vuajtjes suaj. Perëndia gjithmonë do ta vërtetojë mjaftueshmërinë e, e tij ndaj fëmijëve të tij besnik në kohë nevoje. Perëndia gjithmonë do të nderoj ata që nderojnë atë. Perëndia gjithmonë do të jetë një dritë për besnikët e tij në mes të errësirës së tyre. Perëndia gjithmonë do të nxjerr ujë nga shkëmbi për fëmijët e tij besnik. Perëndia gjithmonë do të shumfishojë e do të rrisë atë pak që ata kanë për ata që besojnë tek ai. Por kjo nuk është vetëm dëshmia ime, është dëshmia e shumë njerëzve në këtë sallë. Ju lutem mos e harroni kurrë këtë që unë do t'ju them. Unë mund t'ju them në autoritetin e fjalës së Perëndis, që Perëndia ka qenë është dhe gjithmonë do të jetë në biznesin e mrekullive. Perëndia kurrë nuk e lë biznesin e mrekullive. Edhe në mes të katastrofave edhe në mes të fatkesive natyrore, edhe në mes të gjukimit, edhe në mes të kohve stresuese. Përëndia gjithmon do të lëviz për të mirën e fëmive të ti besnik. A, oh, koha e ti është faktikisht, unë mund të them me shumë siguri që ajo është shumë ndryshe nga koha ime <laughs> dhe jam i sigurt edhe nga koha juaj por ai gjithmonë do të shfaqet. Psalmi thot, Zoti do të jap hir dhe lavdi. Ai nuk ku refuzon as një të mirë atyre që ecin drejt. Tani vini re se ai nuk thot atyre që ecin për sosmërisht, <laughs> sepse kjo nas kualifikon të gjithëve ne. A i thot ecin drejt, drejt zdo të thot përso smërisht, drejt do të thot se ju po ecin i përullësisht para zotit, drejt do të thot se ju po i besoni përëndis me gjithë zemrën tuaj, do të thot se ju jeni besnik në besimin tek përëndia dhe tek premtimet e përëndis. Në mes të uris, përëndia në mënyrë të mbinatysh me siguroi për studentet e seminarit. Eliseu i tha asistentit e ti vërk usin e madhe në zjarë dhe bëj një sup të shishme. Këtu historia duhet të mbaronte. Në këtë pikë, ky incident duhet të kishte përfunduar dhe ne duhet të ledzonim se kjo shëqëri profetësh këta student seminari po hanin dhe po lavdronin përëndin e po gëzonin duke thënë falimderit zotë. Në këtë mënyrë duhet të mbaronte në këtë mënyrë duhet të përfundonte. Ata po lafërdonin perëndin për, për ndërhyrjen e ditën të natyrshme. Oh, por jo. Jo, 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 jo. Vargu 39. <hah> Një kontrollues, mirë, ky është përkthimi i Jusefit. Një ego e madhe. Nuk ishte i kënaqur me sigurinën e perëndis. A i duhet të përmirëson të sigurimin e përëndis. A i duhet të ndërhyn të në sigurimin e përëndis. A i duhet të modifikon të mrekullin. A i duhet të mërë të merita, për atë që vetëm përëndia duhet të mërë të merita. Të gjitha meritat, pas një përja shtim. Dua që ju të imaginoni, thjesht imaginojeni, ja ku është kusia me sup, dhe do t'i bëjtë uritur disa nga ju, po them, a i ponuhat aromën gatimit. Dhe në mes të uris ajo kishte arom fantastike. Dhe Bibla thotë se një prej tyre, mund të thoni një prej tyre? Një prej tyre. Është gjithmonë një prej tyre. Vargu 39, një prej tyre. Ah, oh, lavdi Perëndis. Ka shumë çortim mbi këtë sall, mund ta ndjej këtë. Njëri prej tyre. Doli dhe gjeti një lloj frutit të egër kështu i mblodhi ato dhe mbushi veshjen e ti me këto fruta, sa më shumë është më mirë, sa më shumë është më mirë dhe shkon atje, shkon tek kusia e supës, e cila kishte një arom fantastike dhe i hedhë frutat atje. Për ndjes mund të bëjmë në pa mua, forca. A i ndoshtë të tha me vete, <laughs> si mund të quani këtë sup pashtuar edhe një përbërës tjetër më shumë. <laughs> Unë jam aji që do të bëjë ndryshimin. Përëndia mund të siguroj, o, oh, për jo pandi më time. Kështu a i siel këto fruta dhe i hedha ato në kusi. Ju kujtohet që ju tharë se nëse ju nuk kene një sens humori, nëse vërtet, nëse vërtet nuk mund të qeshni, po, po umbis një shumë nga teologjia e madhe <gjubi> e Biblës. Unë kam qeshur gjatë gjithë javës me këtë. Mund të jetë tragjike dhe është tragjike, por unë qesha. Unë qesha ka shumë, sa herë që mendoja për tekstin unë qeshja. E a dini për se qeshja, sepse kështu isha edhe unë. Kështu kam qenë edhe unë. Sepse këtë do të kisha qenë unë punën e frymës së shenjë brenda meje por ky djalë nuk e duronte dot që Perëndia të bënte diçka pa ndihmën e tij. ai <laughs> s'mund të duronte dot që ai të ishte thjesht marrësi dhe jo siguruesi. A i të duron të të ishte fëmija, a i të të ishte babaj, a i të duron të të ishte shërbetora, a i të të ishte zotri, a i të duron të të ishte iftuar, a i donë të të ishte mikpritsi, a i të të përmirëson të sigurimin e përëndis, dhe ai donte të, të merrte disa merita. Hu! pa dijenin e tij. Ajo që bëri ishte se e helmoi supën. Ai e helmoi supën. Ai donte të shtonte sigurimit të perëndis dhe ajo që i shtoi ishte vdekja ajo që i shtoi mrekullisë së Perëndis ishte një katastrof. Ai thjesht mund ta kuptonte se Perëndia mund të, të, të realizonte gjithçka vet pa ndihmë nga askush. Kështu që farë ndodhi? Fryma e ti kontroluese, e neutralizoj mrekullin. Ajo e neutralizoj mrekullin, Dëgjoni ajo që Perëndia do është që ju dhe ju dhe ju dhe un ti lëm vend për punën e ti. Perëndia do që ju vetëm të plotësoni kushtet e premtimit të ti dhe ai do të bëj punën. Perëndia do që ju ti besoni atij dhe ti besoni me gjithë zemrën tuaj. Me qëra fjala e shohim këtë përgjatë shkrimit e shohim këtë përgjatë shkrimit. Dhe shkrimi na paralajmëron, na paralajmëron, na paralajmëron, na paralajmëron dhe Pali tha se këto gjëra në shkrim janë paralajmërim për ne. Kaini donë të ta adhuron të Zotin me mënyrën e ti, jo mënyrën e Zotit. Dhe nga gjelozia, a i vrau Abelin. A i e helmoj i supën. Bite a Aronit, ju kujtohet vëla i Mojsiut, e prifti i par i Izraelit, e prifti Levit, bite a Aronit, solën një zjarë të huaj, në vend që të pristin për zjarin hujnor, për të djegur flijimin, dhe ata solën vdekje dhe shkatrim në komunitetin e Izraelitve. Ata e helmuan, supën, e shine këtë për gjatë shkrimit. Eli, kërë e prifti Në kohën e Samuelit Ju kujtohet që bitë e ti Po e ja adhuronin përëndin në mënyrën e tyre Ata ishin faktikisht rebel Por ata po përpi të vidhni flijimin Dhe përëndia soli shkaterim bë Izraelin Ata e helmuan supën Mbreti Saul do të të flion të për përëndin në mënyrën e ti Dhe i soli fatkisi bë Izraelin A i e helmoj supën Dhe gvepra e apostuive, Anania dhe Safira, bën pakt dhe donin të gënjenin frymën e shenjt dhe të amernin qështje në duart e tyre dhe ata asodhen bi vete vdekjen. Ata e helmuan supën. Sa herë që njën nga ne përpichit të hy në rrugët e përëndis, a i e helmon supën sa herë që un ecja para Perëndis dhe nuk prisja në lutje dhe në agjërim derisa të merrja urdhrat e marshimit prej ti sa herë jo thjesht në ndonjë rast pavarësisht hirit të bollshëm të Perëndis por sa herë që e kam bër këtë un i kam bër gjëra të rëmuj por ja edhe lajmi i mirë ja edhe lajmi i madh në fakt ky është lajmi më fantastik nga të gjithë. Dhe nëse keni dëgjuar gjithçka që un thash dhe humbisni këtë, ju keni humbur gjithçka. Ja cili është lajmi i madh vargut 41. Eliseo tha, "Më sillni tani ca mihel, i dhe ai mori miellin e grurit dhe e hodhi atë në kusi dhe ai e neutralizoi helmin. Ju thoni cili është kuptimi kësaj? Dëgjoni me kujdes. Në shkrim, mielli është një tip krishti dhe fuqie e ringjalljes së tij fuqia e rinjalljes se Zotit ton ishte një rezultat i grurit duke qenë a i ved gruri që u blua dhe u shtyp në kryqin e kalvarit. Ju kujtohet që Jezusi tha të kungjili i gjonit nëse kokra e grurit e rënë në dhe nuk vdes, ajo nuk do të siel të kora. A i po fliste për vetën e ti. Jezusi po fliste për kryqin e ti. Jezusi po fliste për vdekjen e ti shpenguese mbi kryqë. Jezusi i rinjallur është mieli që largoj vdekjen nga supa jetës sonë. Jezusi është mieli që soli jetën nga vdekja. Jezusi është mieli që u dha fund për pjekjeve të njeriut për shpëtim. Jezusi është mieli që i dha fund dëshirës së njeriut për të shpëtuar nga veprat e ti të mira. Jezusi është mieli që i dha fund fuqis së ligjit ceremonial. Jezusi është mieli që në ngrene nga vdekja e vdekjes frimërore. Jezusi është mieli që në shpëtoj nga një shkatrim, nga shkatrimi i tundimit për të shpëtuar vetën tonë. A i është mieli. Jepi ati lavdi, jepi një ati lavdi, jepi një ati lavdi, jepi një ati lavdi, jepi një ati lavdi. Kjo është arsyeja ja pse vetëm Jezusi i ringjallur mund t'ju çliroj ju dhe ju dhe ju dhe mua nga fryma kontrolluese. Dhe kjo është arsyeja ja pse vetëm Jezusi i ringjallur ka fuqin që të azgjësoj fuqin e vetës. Që ndonjë erë përpi që të sundojnë bitë gjitha, a do të lejoni ju mielin Jezusin e rinjallur të vi në supën e jetës suaj tani, pikërish në këtë moment, dhe të rinjall jetën tuaj? Nga që fardo që ju jeni dhe ku do që ju jeni, përëndia e di se ku jeni. Përëndia do që t'ju flasë juve sot dhe ndërsa kalojmë të klutja, thua i një zotit, të lutëm, të lutëm, më jep mielin e Jezusit të rinjallur, që a i të neutralizoj helmin, shfardo helmi qoftë në supën e jetës suaj dhe të jetës sinë.